zbashku do përsaktojmë sot të gjithë qëndrimet, aktivitetin që ne do nërmarim për të shndruar forcën tonë politike, një forcë politike në veprim. Unë e kam theksuar theksoj, prapë, para jush dhe para publikut shqiptar, se për momentin Partia Demokratike ka dy armiq. Njëri është apatia e trashëguar, e induktuar në 8 vite nga qëndrimet e papërgjegjshme të udhëheqjes saj nga pazaret e pandershme dhe të turpshme të udhëheqjes saj, nga flirtet e padenja me pushtetin e Tiranës. Unë mund të jam sot vetëm një shemb. Aktualisht njëri nga mbështetësit kryesor të bashkizmit, ish kryetari Mallakastrës, është njëkohësisht fituesi i 97 tenderave nga qeveria lokale dhe vendore. Ndaj dhe bilbilon e në kejledi, si që i thot Rama, për të mos thënë problemet tjera madhore të bëra të qarta tani publikisht të bashës etnoj tjetëri. Kjo është një problem shumë serios për ne, sepse përgjegjësia jonë është të dalim sa më shpejt nga kjo gjendje. Është e vërtet që këtë gjendje kanë krijuar, e krijuan pazaret e udhëheqjes me qeverinë, por kjo gjendje shndron në letër të pavlerë të gjithë aksionin e demokratëve nga shtatori gjerësot, që bën një mrekulli absolutisht të vërtet të madhe për Shqipërinë dhe Europën, ngritën në këmbë forcën e tyre politike si forcë të vërtet opozitare. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.